and also in the right location. So what's the code in the bank? So good. We have mask and we have mask. Look, it's a small group, so as long as we keep our distance. But I don't know if you saw yesterday, we started, Tirana University is having outdoor classes in the amphitheater by the lake. Phenomenal. I mean, it's like a huge auditorium in open air. But next year you do what? Many universities, they say they will do online now, next year. You feel comfortable? Yeah, I just read this, I was coming here. Next year online only. Yeah? Yeah. I read this Economist article that said online meetings are even more boring than physical meetings. So the level of boredom is going... Should we do this? So I don't know if you noticed what we've done, but we fixed this whole new road. It used to be a dramatic experience. So it leads all the way to the new neighborhood in Vaqarri. We will have a small village neighborhood of about 50-60 homes because some of them are in such remote areas. So then the kids are destined to be there for a lifetime. Usually running after 3 goats and 3 olive trees, which is a monumental waste of a human life. So we said, look, keep your cattle and your trees, but we will group in a neighborhood which is close to the school, close to the kindergarten, close to the health center, and that way we save those kids. When it will be ready? So we are now done with procurement and we are about to sign the contracts. So it will be 870 homes. Then we will start with the flats, and then we will also give together. So we have a preliminary phase that we will pass in the council, 2,000 applications for soft loans, out of which we will conclude over 1,000. So 1,000 homes will only be this project that we have together, plus 870, plus 3,000 apartments from the earthquake. So all in all, a huge reconstruction effort. How many people finally they will move? So families is about 4,000 families. So 8,000 people, 10,000. I think it's fair to say, yes. Yeah. Yesterday we had earthquake as well, so it was. It was yesterday I feel it, but they told me the day before also the night, but I was sleeping. Yeah. So now it's almost a surprise if you don't feel an earthquake, because the new normal was social distances and trembling. No, yesterday, I was on the sofa and I saw. Whoa. Yeah, exactly. Okay, so let's do this. 250. 250 grown trees. Yeah. Si kishen, a e lodh, I lumë shënduar. This is very good. Yeah, no kidding. Look, we were very lucky this year because it rained the whole time. And because of the rain, it allows us to do a lot more planting than we usually do. So the time that we lost during the pandemic, we can now compensate. Okay. So do you want to go on that side? Yes. It's probably easier. Perfect. You always have to think of another job, so I have 2 or 3 other options after this. Let me know. Where is But you probably didn't plant every season, like you've done in Tirana. It was roses. I bet most people recognize you from being a professional tree planter than a CEO of a bank. The amount of time they've seen you doing this is probably more than the amount of time they've seen you in a boardroom. I stopped it at 12 years old. When I became more intelligent and I said, Someone else can do this. you don't pay me. Si kaluat mirë, ja po japi dorë këtu. Perfect. Nuk është aq e lehtë sa duket në televizor. We believe in emancipation. So. Perfect. Shumë faleminderit, lumë shënduart. E kollajse ta kam bërë dhe unë e shkrifruar, po të shkosh ku bët mbjellja tamam origjinale që. E ke mbjell ke parku? Bravo. It really helps to si kalove, mirë, si keni qenë, si po shkojnë punët. Rrofsh, faleminderit. It really helps to have these grown trees
because the rate of survival is so much higher, like 99.9 survive. When you have smaller trees, they either get no roots, or so it really helps to have these epic Raiffeisen trees. Yes. I think it's a ministry of, it's military. No, I know, but this one is Sam 1, Sam 2. This is, Russians, no? the rocket you mean? Not big into the rocket business. Ask me about trees. But it must be a Soviet rocket, yeah. It should be Sam 1 or Sam 2. Yeah. But, yeah, a blast from the past, as they say, literally. Okay. Për gjithë qytetarët që ju ka rënë rruga nga Tirana për Durrës duke përdorur rrugën e Ndroqit, ose për ata që kanë parë segmentin Kombinat Vaqarri, kemi bërë një punë të shkëlqyer në bashkëpunim me ARSH-n dhe Ministrinë e Infrastrukturës për ta kthyer këtë në një rrugë me standarde. Kjo është arsyeja që ne po e shoqërojmë investimin rrugor dhe me investimin ambiental. Sot kemi 250 pemë të rritura nga Raiffeisen. E them këtë sepse kur donacioni është me vlerë, është cilësor, është tashmë me rrënjë dhe është tashmë pemë e zhvilluar, sigurisht zgjat më shumë. Ne vlerësojmë çdo lloj ndihme dhe nuk i themi jo as kujt që na sjell qoftë edhe një fidan të vogël, ama kur kemi donacione të tilla serioze, edhe jetëgjatësia e investimit është më e madhe, edhe lehtësia e mirëmbajtjes është më e madhe, sigurisht dhe hijeshia. Kështu që kush nuk e ka parë se si bashkë me Raiffeisen e kemi qëndisur si një centro të gjithë rrugën Tiranë-Vaqarri, do duhet kaloj ta shoh sepse besoj që i sjell zonës jo vetëm akses të shpejtë dhe bashkohet me rrugën e Kombinatit, ku tani Vaqarri do jetë vetëm një stacion autobusi larg Kombinatit. Pra një tjetër lagje e Tiranës dhe jo le themi një fshat i largët që nënkupton distancë dhe nënkupton periferi. Jam shumë i lumtur që kjo rrugë, tani që do të ketë gjelbrimin që lidhet me lagjen e re që ne do të bëjmë Vaqarri, i paraprin 870 shtëpive që Bashkia e Tiranës në bashkëpunim me Kryeministrinë dhe Qeverinë Shqiptare do të ndërtoj për shtëpitë individuale të tërmetit. Ndërkohë, lajmi i mirë është që ne këtë javë do të kalojmë në Këshill Bashkiak 2000 aplikime që kanë kaluar fazën e parë, pra 2000 familje që bashkë me Bashkinë e Tiranës dhe Raiffeisen do të përfitojnë nga kredit e buta. Në finale, me bankën e do të përzgjedhim aplikimet që i plotësojnë të gjitha kriteret. Besoj që është një lajm i mirë për qindra familje të reja në Tiranë, familje që sapo ja kanë nisur jetës, kanë një fëmijë të vogël, janë çifte të reja që sapo kanë filluar punë, që s'kan një shtëpi tjetër dhe shtëpia e tyre parë do të mundësohet falë bashkëpunimit të Bashkisë Tiranës dhe Raiffeisen, kështu që do ta ftoj Këshillin Bashkiak që të votojë unanimisht një vendim të rëndësishëm. Është viti i disat që Bashkia dhe Raiffeisen kfusin sistemin e kredive të buta dhe jam shumë i lumtur që disa bashki të tjera në Shqipëri edhe në rajon po e imitojnë edhe po e ndjekin këtë shembull. Ne do shfrytëzojmë çdo ditë të ngjashme si ditët e kësaj jave për të vazhduar me mbjelljet edhe për të ecur përpara. Ndërkohë, ajo që po i tregoja edhe mikut tim Kristianit, ne po vazhdojmë jo vetëm investimet në mjedis, gjë që na mësoi pandemia se çfarë do të thotë kesh ajër të pastër dhe një Tiranë pa makina, që s'janë gjithmonë absolutisht të nevojshme, po ne kemi filluar edhe me disa procese tjera. Amfiteatri i Tiranës në park është kthyer në një klasë të madhe, auditorium të madh për nxënësit e universitetit. Dje kemi pas rezervime edhe për festat e abetares. Kështu që nuk ka rëndësi nëse je për festë abetares apo për diplomën e universitetit. Unë besoj që e ardhmja do të jetë gjithmonë ose në përdorim të teknologjisë ose në natyrë. Dhe kjo është arsyeja pse gjitha investimet në natyrë më në fund po kanë duk. Nëse më përpara thoshim që është kjo tafma me pemët edhe me gjithë fokus tek gjelbrimi, tani më shumë se kur po kuptojmë që parqet që kemi bërë në Tiranë, këndet e lodrave që kemi bërë në Tiranë, statistikat e krimit që shohim që janë ulur aty ku ka një kënd lodrash, ku ka një park, pra ku ka jetë njeriu dhe dëshmitar poshtë çdo pallati, e kanë bërë qytetin më të jetueshëm. Sigurisht Tirana me 1 milion banor do ketë gjithmonë sfida, do ketë gjithmonë problematika që duhen zgjidhur, ama unë besoj që po të vazhdojmë me këtë ritëm, do t'i japim realisht hijeshinë e nevojshme qytetit dhe po të kemi miq të tillë, do sigurohemi që kemi edhe projekte mjedisore, edhe projekte sociale. Kështu që dua të përfitoj nga ky rast dhe të them që nëse ka banka të tjera, nëse ka institucione të tjera, nëse ka biznese të tjera që mund na japin një dorë për të pasur këtë Tiranë cilësore që po punojmë, do ishte një bekim i madh dhe do ishim shumë mirënjohës. Për miqtë e Raiffeisenit, ju faleminderit shumë, jam shumë krenar për ju, edhe jam mirënjohës që në qytetin ku
kam deri në Shërbej, kam sipërmarrje dhe kompanitë përkushtuara që nuk e shikojnë lajmin e mirë vetëm tek ajo balance sheet, pra tek tabela e tyre Excelit, por dhe tek tabela edhe inventari njerëzor dhe human që kemi në qytet. Kështu që shumë faleminderit. We are very glad to be with him to plant the 250 tree. Last year we had unfortunate earthquake, and again I would like to thank that we will have a newborn new neighbors, and we are a small contribution to help this family. Also to help with the soft loan. 4,000 family will be there, and it's very good to help the poor people, and that's why I mean as a Raiffeisen we will always support such initiative, and we have a long-term relations with Erion and the municipality to help all these poor people. We hope that with our small contribution with the tree and with the green area till there, the 4 kilometers, the green is very important for Raiffeisen, and I would like again, we will continue to support such initiative in our bank. Thank you, and thank you again for these people to help them.